Për shëndetje Duararta dhe Duarart. Unë jam Doriana dhe kjo është kanali im që flasë për roba qepsi në kushët e shtëpisë. Është kanali im i dytë, sepse kanali im i parë ka të bëjë me gjuhën italiane. Okej, pra kam dy kanale, kjo është i dytë. Kjo është hobi më i madhë dhe, si që kam dhe në vitet e tje, jam amatore. Në regu? Atërë, sot kam një video shumë interesante, në qoftë se doni të dini se si vjen gjilpëra tek surgery, pa të surgery ose te sudatori, ta themi shqip sudatori. Atëherë kjo është video që bën tamam për juve. Unë një e kam hequr që mos na zgjasim shumë. Pra është kjo gjilpëra e surgery, duhet të dim që gjilpërat e surgery i kemi këtu brenda. Siç e tha dhe te video më parë, nëse keni parë, janë këto dy gjilpërat e surgery. Në rregull, vim bashkë me makinën. Pastaj, nëse na fyren edhe këto, atëherë duhet të shkojmë tek ata persona që shesin gjërat për makinën qepse dhe ta specifikojmë që duam gjilpëra për sudhator, sepse nuk janë njësoj me makinën qepse, janë të shkurtra. Në rregull, pra duhet përcaktimi. Si që keni parë, të vitë më parë, keni parë se si futëm në fije të perit, se si qepim, dhe kështu me radhë, sa rëndësishme është në punën tona sudatori, sepse na i bën punën më profesionale, Okej, pra na duken më të mira qepjet, nuk duken si shtëpiake, si që kemi së nërë tjetër, pra sepse kjo është qëllimi jonë, që mos na duken shtëpiake, mos na duken profesionale, pra sikur i kemi vlerë. Atëre, pa u zgjatur shumë, do kemi nevojë për një kaçavit që të jetë holl. Mirë është të kemi atë që na ka ardhur zotatorin. Ja. Po edhe kjo mi bën sepse më e kam provuar, domethënë nuk është keq. Por në qoftë se keni ato që ka ardhur me zotatorin, akoma edhe më mirë se është e tyre. Pra edhe njëherë kam hequr sepse bëra një gabim që edhe atyre fillestarëve nuk i falet. Po me këtë rast përfitoj që të bëj edhe video. Në rregull. Atëherë, si të shikoni, këtë kemi parë, nuk ka nevojë. Por më letë si ta eqim edhe këtë, që të kemi më letë si. Këtu mirë është që të vëmë një letër që mos na bi brenda. Në rregull, pra kur jemi duke ndruar të vëmë një letër. Sepse mund të ketë rrezik që mund na futet te vrima, edhe është një gjë që nuk e duam këtë, se bëm gjithë të punën edhe na ikën atje. Pra e mbulojmë me një letër. Në thënë të drejtën, këtë do të falenderoj një nënshkruese, nuk është nënshkruese, po ma kështë shkrujtu, dhe falenderoj shumë për këtë këshillën që më dha. Në qëpëse dhe ju jeni profesioniste, bërba qëpëse profesioniste, ju lutem më thoni dhe ju sugjerime tua, e pranoj me kënajsi. Atere, e bërëm të pikën, këtu kemi dy vida, që të shikoni. Në regu një të, dolorëm të vidat, pra të para në kam lëruar, tani dolorëm të tjetërën. Në regu? Dhe mbaj dhe me dojë, që t'jeme sigur që mos më bje farë, hë? Dhe pas ajde kërkoj, pas e kur futën aty ajde kërkoj. Ja, u lërova. Ja, kaqë, kaqë ishe gjitha. Heqë. Okej? Tani duke qënë se unë kam punuar vetëm me një gjipër, se më duket më mirë nuk ka një problem, prap një do fut, nuk do fut dy. Pra do fut vetëm këtë të djathtën. Pra është e njëjta procedurë si të bëjmë edhe të ajo tek. E ngrejmë më lartë, da kemë më të letë për ta futur, o, dhe ndoshtë aty nuk e pa nuk më nga futur. Pra jemi të sigur që futët edhe prap shtrëngojmë vidën. Përse të duke të japrit. Pra e futat e vrima dhe përshëngoj video, nuk u basi gjithë tjetër. Jate. E që konë sa e rëndësishme që, se desha ta të regojat e juve, po nuk ishe kapur direkt. Sepse, edhe kjo do t'i futu shumë, nga ku është ajo e sheshta. Pra, nga forma e shesht do t'a futu shumë. Ka dhe kjo të vetë, no? Edhe një për mbaj kita. Kështu është kërësi më t'i vura dhe sytë, t'i bëja mi. O,
është me qitë të shtrëngoj mirë, që mos nga bije. Të da një shumë. Nëjse, po i vetë të dyja, unë të vetë atjetër të kemë, se ku i djetë në njerë, ndo është atë ndryshër me ndimë. Ja, bërëm, e shikojmë, nga lëviz, jo, nuk nga lëviz, dhe kemi mirë. Pra duhet të shtërëngoj mirë, sepse do nga, hej, mund nga hikë dhe nga blokojt makina, nga shkaktojnë dëmë më të mëzaja, për nga pritë dhe makina pasë. Këtë e futim të vëndi vetë ku ka vëndi. Këtu, një gjë dhe e të tregoja, këtu, nuk e di dhe në për të nëzirë. Janë këto të makinë të kësaj prefet dhe fika, të këto fika janë tjetër për copat me, që janë prej kvambuku dhe tjetër për janë për copat që janë prej jersey, pra elastike. Dhe ju do të ndroni si pas mënyrë, në që këto të përdoni me jersey, do përdoni fikën tjetër. Në që këto të përdoni me pambuk, do përdoni një fik tjetër. Në regull, nuk duke që të e përdoni më shumë për jersey, kam lënë atë fikën e jersey. Sepse për atë e dua më shumë. Sepse do sepse bëj bludat e dimrit gjithmonë blej copat atë i bëj vet. Në ato thjeshta nuk e bëj shumë të koklavitura, por kam shumë domosdoshmë. Ja, pra bura edhe këtë tjetrën, e shikoj mirë. Dhe nuk më ngelet gjë tjetër veç se ta ti bëj fiet. Në qoftë doni dhe ju ta dini se si vjen fiet, më të shikoni videon. Në qoftë ju pëlqejnë këto video që bëj për baqepsinë në kushtet të shtëpisë, që merë me roba qepsim, mund të bëni like dhe të nënshkruani te kanali që mos u bëni asnjë video. Në qoftë se nuk jeni kaq të pasionuar për roba qepsim, por të punat dorës, të punon me grep, me shtiza, me sovaj, atëre ju sugjeroj të ndiqni kanalin e Luiza Dore, që është mamaja ime, dhe jep shumë video me punë dore. Gjithashtu në një video tjetër. Faleminderit për durimin që treguat dhe ju uroj një javë sa më të mbarë.